Tani vjen një rëfim shumë ekskluziv me rëperin shumë të dashur për ju, Gold AG. Ai rëfen për duetet, bashkëpunimet, si dhe për këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, cili në fakt edhe ai është duke e mbajtur. Por çfarë nuk shkoi me Nora Muçaj në Ai Flet ende më tepër për Mix Mars? Se gjitha, përshëndetje, ku ndona më konë sa më korrekt. Reperi i famshëm shqiptar Gold AG, edhe pse me shumë angazhime, por edhe në këto ditë që ja ka dedikuar agjërimit si një besimtar i mirë, ai gjen kohë dhe pranon të rëpehet për programin tonë. Kujtoj kur je vetë, do bëjmë që... Po shpresojmë që boj isha Allah e nashnosh, me qef nuk e heprish. Po ka koncertit, po shdo këndje që në koncertit më ramë, jekështu që... Në mbjen kuha me dhe ma unë riftarin edhe në vazhdu në koncert. Po kështu që nuk kam shumë koncerte për mujnë e Ramazanit, për shka që kam pat qef. Në zhvi do pun tjerë. Më se bëhot ajo, bëhot ilahi jo kong, bëhot ilahi më bashkëpunim ma dhem Ramazanit që rëfët e jashtë mase. Se është vetë në që janë dëgjë ilahi. Edhe shumë më prejke, kështu që me qef e kësha bëhë ilahi. E kena një temë shumë mirë, ta kështirëm, apo dhe ma unë mendja që i bëhë, dhe vishë më varët i kohët që kena dhe më tonë tashë në Ramazan, dhe në shku një shko, po dhe me bëhë i qëta. Sa vite kaluan, në zemër të mbaj, a ka një natë që do fi, e zdo qaj. Të kujt ishin ide të bashkëpunimeve që rezultuan shumë të sukseshme me Medën dhe Vjollcën dhe i fundit me Beatrix Ramosaj? Konga me Beatrixën është konga jemi, edhe klipi, që dhe më thonë unë e këmë propozu me qenë Beatrixën. Ka dojnë një konga mirë, një balad e mirë, tekstën vetë muzikën e ka me gitarë është asë 30 tafa, e këna bëhë të Genton Studio, e kam ndrytohën dhe në Ngranitje, e këna i nëqizu të Florent Boshnjaku. Folje bëmbon, kam zonë qa pëdon, ti e oga kur nuk të prish që vëndon se jem ka du... E se i përket kongës tjetër me Medën e me Vjollcën është kongë e Medës. Unë jam më misafer aty, më kam pësu, jam rakome, dhe më në. E kam pëllqyja të mëndime që e kam da është qipë. Më kam pëllqyja, falimderit shumë super kongë të përflep. Është një kongë që u pëllqy mirë dhe ka do gjithka mirë për dhejë. Kam shumë duete me ata që e ka vlejtë dhe kam e pot gjithmonë me ata që ka e vlejnë. Jo i thomë gjithmonë atyve të këqeve. Sa i përket saj që janë që kam pak më shumë dhe më thonë emër, sa i përket rive nuk njënë që më me thonë jo që është i keq, dhe kom qef mi përkra, sa i përket saj se në mund mu keq kuptu. Ama jo i thomë zakonisht ata që ka vlejnë me ta. Ata janë të rralë. Unë e kësë kongë solo kom bollë, që që aldin duete kanë qef më pa, aldin bashkëpunime me këngëtar tjerë, me këshu që ka po bëjt tek, sa i përket kongëve vetë ato dijen që ato të në kohë ndalin, ato në që të nalë ishë, që nështë ta se dhja kodin e referë që qatë më shpesh. Nështë që ato solo i ka më shumë. Po ka rrasë kur në thirëm që jam për një loj kongë e thirën, dy dhe adin qysh, me ato që ka e ki duhet, më thonjë, adin bashkëpunimin që e ki jam unë marrë me ato. Ka ndodhë shumë rrasë e kopë që jam për mu ka shumë duhet, e kështu që më përbëzojmë për pëllot kënë ta që e i kam duhet. Kështu që herë botë me ato herë me ato nuk i dhjet. Si do qoftë vetë e kam ato. Tone tekste për dashni nuk bëj shpesh, edhe ku bota të gangë lam të mirë me shkëmbinë smajlin, edhe atë më thëshin për kënë që bëj, tash për kënë që bëj, kështu që ai dihet se gjithmonë njëri nis se dikon se më kanë pim vetës, po dashni ndodh se çdo, kështu që në shoh falë raste shokë më ose pa marrë pasi familjar që kanë raste të ndryshme për. Edhe është një dashni shumë normale, nuk kam fol diçka që kështu që e kam përshkruar diçka shumë të thjeshtë, edhe ka dalë mirë. Po vetëm. Sa e këmë shkrua dhe refrenin edhe kongë në komplet. Sa puna bukoroshe, ke bukoroshe, ke mire, ke që puna më klinu mirë mas fari. Ama se përket punës bukoroshe, për një mujë i këna lomë bukoroshe, që që s'ka bashkë për njëve tjera këtë. A Isa po ka lëshuar në treg një album që mban titullin Goldi Tako. Pse ky titull dhe qëfar thot ai për këngët e ti të këti albumi? Është konga Goldi Takalla, të kështu që... Në është... Nuk konë konga e reqës ka dojë, kështu që e këna lënë ata në Goldi Takalla. Edhe për shtatët albumit në përgjithsi, se së la konga që ma e kalë se tjetër. Po dizajnja ka bo orë bre dhe Arioni, fatën e ka bo Albani, së dhe nja upë nere. Se për këtë dizajnjët e kanë u përshtatë që ma shumë, po dhe zakonisht e kuqja është ma shumë gjithë që... Jo që e du, po kur ta përshtatë me dhe në mlidhe ma shumë për mu. Po normal, se pa, është një shka që isha mujtë më konë këtu, pa, si pa Zotin, si pa mami. A dhe në që ishë, Allah e ka të rolin e vetë, falemderimin dhe thonë që më ka falë, më të farin. E se i bërket mami që më ka përkrat gjithë mu. Katër të fundit jenë verzion eksplicit, për shkak që më të me
Më të me pollë që shumë të shomen dhe bërge kongë, se kongë e mje ngoj në gjeneratat matë vjetër, në nga është tri, që që e kumë qita do pojtë me ditë, sak që ka të shomen, atë e mësë me ngu, kush dënë mësë me ngu, kush dënë me ngu, letë nga me të shomen të mbje. Atë më kështu e në realiteti, ku gjithë është avaja, nuk është titulli nuk ka të bëj me, nuk ka të bëj me diçka që e kom përmendu në Fuck Yo Lex në kongë, po Fuck Yo Lex është kitë konga. Po dhe në që ishë përgjithsi, që i kumë shoha ta që përna në një losë luftën, po më për aty që ishë kush është e kështë, adhe në se akuzohet dhe një luftë, se të akuzohet për ato që ka bo mas luftës, se ka bo kjef. Ama jo për luftë, se për qatë luftin akon njaj nga krejt njëjtë, se atat luftës se njaj nga konë që ashtu njëjtë krejtë, që që nëse jena ta kriminella jena dhe në. Se të pata vetëm ty, o dashuri. A i dëgjon në na e ti këngët që Arjani bën? Dhe qëpar thot a i për ata që e ka një natë? A i dëgjojnë ata këngët e këti? Po, i dëgjon, sidomos këto që janë tema, dhe më thonë patriotike, fetare, këto që janë tema, unë e alëshoj vetë, dhe, ose e në dëgjon kur të alëshoj në mbom, edhe vjen për ta është kjo kongë i rejë, e zime, dhe që i kam su mua, edhe është që këto e alëshoj komplet, që bile me qefja, që do tema që kam sidomos për Kosovën, për ato, për do temat nanë, ose do se, ato e alëshoj me shumë qef. Me blenë se dje kam levi që me ngu e di që e ka ngu. Me blenë ashtë i s'kam, po ale ata se janë dëpt, ama për me ngu e di që e ka ngu. Ka pas rrave ku shkrujnë diçka që nuk e folju në hiq, a vëllën, ama nuk kam folë diçka që, a vëllën, për nga të nashtë se kësha thonë, a dhe kanë shru diçka si para fërsisht, nashtë ja kam pështatë, ama zakonisht kom qef bile me ditën e që po delë, po, nëse ojtë një fjale jemi. A dhe nëse vi shkrujnë për mu që i kom bo diçka së kvalitja, dhe në shumë normal, ama nëse shkrujnë me fjallë tema, a mirë është më më thonë mua, pa ku që shtu asë dhe thutë, ku gjithë. Nuk i iki aty në fjallëve, a dhe në shka e thamë, si në kongë, si në intervjë, si kërë, kërë, si në rrugë, si në shpi, njëjë se kom e të rrugë. Po të mërzitën, a dhe në së di që për shembul djetë njëri, dikosh sa a shonë që ta shë në kongë, ta për Ramazan, se di shka do vite, a dhe thash. E këmë me po, thash, a dhe në qysh me këshyri, di shka mu, së është një farpytje palidhe në intervjë, a shonë, ta, që ta që është Ramazan. A dhe shme dit, a e përderi sa jëmë një nushëm, a e së ndosë, se di pëse mund me bëha se vite. Me në gjëjë kongë këtë i marrë për studios, ma shumë. Po që me të shpundit, më së këmë qënë e gabim, në e fjallën, apo ndijet mira, apo shqiptohë që shpuduhën. E po këtë dhe i ngojë të vilqojnë, ose me shokë që nga vinë, ose asë, se kam problem. Si do që s'mu një ngu vetën, që s'i ngonë në kërkush. Po ka posë shumë rastë që i kanë keqë përdojnë. Ka posë shumë rastë. Te për ka posë rastë që i kanë keqë përdojnë, ose këmë ditë asë për këmë po. Faktikisht e ku shkoj me bo mirë, nështë shkoj me mja ka dhuat i që të bonat mirë e bonat nomin për ty, e dojnë. Ma s'paku me ditë për kam përgnoj, edhe me ditë halën e tina. Apo ku pa marrë për asysh për shka, është ta është invalid, është me sy ka problema për shka. Ama ka dhe rrasë të kërma që i thejem i posterra, nuk jam aty, nuk më pojnë kërkush, nuk më të kërkush. Të në vjen kjeq se fanë sa të shkojnë, nuk e din që jam unë aty. Ata me dojnë që unë e s'kum shku, nuk e din që. Apo dojnë që edhe pse tash mirët veshë e Facebook i e shkrujur e kur jam kus jam. Ama se bërgjek saj, kom qef më s'ma qi temin, s'paku po m'kallzu. Apo dojnë që s'ta një dëshkro, të laj, që është i ftijash për mu, edhe fanë si që shkën këtë qesh, që kësha po të që më s'me ndohë dhe. Njoni me një ven, njoni që ka bo për ty, ki që ka mujt, njoni që e gjete, po nuk dite me rujt. Ko plot, ka të shkoj takoj. A dojnë që s'kom qef me të përshkru njënë se tjerë të vonë. Se e di që e në shumitë e maj flakës të cilë e maj flakës të tjetërë. Po kom shumë në përse të dojnë qëtetë. Po ma për asë ju shkuam Kosovë, ma shkëtë një Shqipëni, Preshejë, ku. Se të dhe është, me ka i përshëndet skate, i du me zemë. Pa ata se bëja së muzikën dhe së kom këna mja bëmë. Edhe një orë veç të pufim bëllë, t'ja prejka dhe... Por, e dim se po prisni që Goldin t'a pyesim edhe për Nora Muçaj. Sa i nuk është më me të, dhe shkurt ashtu si gjdonë, reperi thot. S'ke kismet, për që abona e mirë po, kështë armik nuk e kom, si janë do me lukët atë diqka për qëqit. Qa që kom kismet, nuk e diqka qëqit. Kështë abona qëpë me por. Pare kësaj vese u konse, përveç se zotit ka kush që në ndonë. Por cilat janë planet e më të tjeshme të Goldit? Jo, po, se kom atë problem, pushem e kom të në kohën, dhe di, kur du me pushu, pushoj, se kom në e farë pune që e kom komedit sa më kom që e lovë të tjeve, koncerti jo koncert, po ki që lovë në nesër, dhe se mas nesër, nuk o di shka se koncerti faktikisht të knaqë, nuk lovë. Ama se përke kësaj në ashtë një, du të me shku dikon, se di, tash në Ramazan dhe me kom komplet,
në Kosovë, Maqedoninë, veç varë të i koncertëve, ama se përket, si të kryu dhe me shkut i kënë me qepa. Shqipëni, dhe ka një se, shumica e preferu një Turkije, një do vena shtrejtë, dhe thëmë, këti di ku janë e mujnë me shku e këtë, veç më në du Shqipëni, ma shumë. Sa aty e qesë në lera, dhe se shti në shpejtësi, ma i që. Po, ka me pas, shumë, dhe përshta shumë Amazon, kom kobe, më ndu, se i përket tine. Edhe me ndu tema që ka me bo të. Ama se përket kësaj njën fillim është kjo ilahia, nësë është kismet me quë, për tjerat në vinë me kismet, se e këmi përkom. Faleminderit e juve, që Allah shihem për të mira. Ky ishte edhe programi Mix Max edhe për sonte, program që vjen çdo të premte në ekranin muzikor më të ndjekur shqiptar në Ziko TV në HD. Ndërsa për të gjithë ju që doni ta rishikoni natyrisht dhe të ndiqni materialet tona, sa herë të doni e bëni këtë, duhet klikuar në kanalin YouTube, në kanalin zyrtar në Arkiva Shqip. Njëkohësisht mos harroni, jepni edhe komente e natyrisht sugjerime për këtë program dhe gjithçka që doni të dini ende më tepër për të preferuar tuaj personazhet nga showbiz shqiptar edhe në Facebook-un ton. Ja kalon shpejt, ne takohemi javën që vjen. Ciao.